Në festat e fundvitit, libri mbetet një nga dhuratat më të bukura. Për të parën herë në Korçë është çelur panairi dimëror i librit, i cilësuar si një nga eventet më të mëdha kulturore të qytetit, rezervat për mënyrën e organizimit mbeten prezente. Ky është evenimenti më i madh kulturor besoj për qytetin e Korçës. Ndoshta me gjithë bashkëpunimin që kemi pasur me bashkinë, mendojmë që kishte vend për më mirë. Dhe mendoj që në qoftë se këtë do arrim ta kthejmë në një panair tradicional për të rrequr gjithnjë më shumë, sidomos brezin e ri. Në panair ishin të pranishëm shkrimtarët më të njohur me librat më të lexuar, e sigurisht nuk munguan edhe librat për fëmijë. Është kënaqësi e madhe të japësh librin për fëmijë. Edhe një këshill kisha për fëmijët që të largohen që nga kompjuteri, nga interneti. Sa më tepër, po, tek librin më tepër sa ty shijohet më bukur fjala. Panairi i librit do të qëndrojë i hapur deri në 28 dhjetor.